Trajneri Nikolin Leka i ekipit të femrave të Vllaznisë pas triumfit në Ballkanjatën e zhvilluar në Greqi para dy ditësh, ku vajzat shkodrane dolën fituese të turneut, ndalet dhe analizon sezonin e kaluar si dhe të ardhmen e ekipit në Kupat e Europës. Pa dyshim ishte një sezon i suksesshëm, siç ishin kanë qenë edhe sezonet më përpara, sepse Vllaznia siç e dini edhe ju, kjo me emrin Vllaznia, kjo me emrin Ade që ka kënë, ka fituar dhe me thënë, ka 7 kampionatet marrë, në ka dhe 4 kupa me emrin Vllaznia. Ndër të tjera, trajneri Leka shprehet edhe për Ballkanjatën e fituar, ardhjet e reja në ekipin e femrave si dhe ndeshjet e Champions League, ku premton se do jap maksimumin për të arritur një sukses të mundshëm, por duke mos vënë objektiva për ekipin e femrave. Ekipi është duke u përgatitur vazhdimisht dhe më tepër. Ne vetëm 3 ditë pushimi kemi lënë, domethënë masi aktivitetit dhe fillim përgatitjen për Champions League. Mendimin e presidentit Matia si gjithmonë i gatshëm dhe i pranishëm në gjithçka që ndodh në futbollin e femrave, sepse është dora ti dhe mendja ti që i ka krijuar këtë ekip. Na kena bën edhe 3 blerje për këtë aktivitet dhe për në vazhdim. Po, diskutim, nuk është problemi me vazhdu dominimin në Shqipëri, se aja është primare për ne, se ne e na kampionati jo nësho, por na mendojmë për më lerg, sepse të pas një kontingent vajza shumë të talentume, të pas kontingentin, gati kontingentin e plot të kumëtares të e pas të Vllaznia, atëherë pse mos të mendojmë edhe për më lerg. Ekipi i femrave të Vllaznisë është dominante prej më shumë se 5 sezonesh, në kampionatin shqiptar duke fituar kampionatin me rekorde të panumërta. Puna trajnerit Leka apo dhe presidentit Matia me vajzat shkodrane kanë bërë që ky ekip të jetë në nivele shumë të larta, duke njohur suksese dhe jashtë vendi ndër kompeticionet ndërkombëtare.